Ngritja e bazave ushtarake në pronat e ish aeroportit të Dumoshit, shumë pran kufirit me Serbin, është mirëpritur nga ekspertët e sigurisë. Forca e sigurisë së Kosovës në vlerësimin e tyre duhet të marrë të gjitha ish bazat e ushtrisë jugoslave dhe të shfrytëzojë në mbrojtje të vendit. Marë parasysh zhvillimet e fundit të sigurisë në lafshin global, veçanarisht do të them pas kërstnimeve të kërstimive të hapura të presidentit të Serbisë Vučić, mendoj që është një veprim i duhur dhe besoj që duhet të rikthehen dhe të bëhen të tëtë në gjendje të funksionalitet të plotë të gjitha ish bazat të armatës jugoslave mbrana territorit të Kosovës. Kërcënimet e Serbisë dhe shtrirja e bazave të tyre ushtarake përgjatë kufirit me Kosovën e bën të nevojshme edhe kundër përgjigjen nga ana e Prishtinës. Duke pas parasysh edhe përgatitjet ushtarake të Serbisë dhe vendosjen e ushtrisë së tyre përreth kufirit me Kosovën, natyrshëm që ka lindë nevoja dhe domosdoshmëria ndërtimit të bazave të tilla ushtarake. Në radhë të parë për mbrojtjen e sigurisë kombëtare, në radhë të dytë natyrshëm që këto baza mund të shërbejnë edhe për ndërveprimin dhe bashkëpunimin edhe me aleatët tanë, konkretisht NATO-n e cila fatmirësisht është e pranishme në vendin tonë. Qeverisi kërkohet që të rrisë në vazhdimësi edhe numrin e ushtarëve si dhe të vijojë me trajnimin e tyre jashtë vendit.